Dishnim, fakt më vjen mirë që Zoti Tritan Sheu ngriti çështjen e rezolutës për Kosovën, një rezolutë që unë bashkë me disa kolege kemi përgatitur që në shtator të vitit kaluar dhe me një grup ekspertësh pranë Partisë Demokratike dhe ishte një lajm i mirë që krahas propozimit Zotit Engelejt Alibeaj për të dhe një grup deputetësh e mbështetën atë. Besoj që çështja e Kosovës i bën bashkë gjithë palët politike, i bën bashkë gjithë deputetët në këtë kuvend dhe bën bashkë këdo që do të denoncoj genocidin serb. Unë e kam gritur këtë shqetësim për mbledhjen e konferencës së kryetarëve, ndoshta nuk ditë bëj shumë zhurmë, po ka disa që bëjnë zhurmë, ka disa që bëjnë punë, dhe do vazhdoj që do ta ngrej këtë çështje në vimësi sa herë që të kem mundësi për ta futur këtë rezolutë në rendin e ditës. Por të rikthyer ke shqetësimet e qytetarëve. Siç duket, qeshori nisi më i nxehtë se ç'pritej, zjarret e gushtit filluan qënë qeshor, duke treguar paaftësinë totale të qeverisë sa herë që ndodhet në vështirësi. Paaftësi në menaxhimin e situatës Covidit, paaftësi në menaxhimin e situatës në rastin e rindërtimit, paaftësi sa herë që bie një zjarr, paaftësi kur fillon lufta, paaftësi kur rriten çmimet e kështu me radhë. Sot unë dua të diskutoj për në çështje në fakt shumë të rëndësishme që ka ditë që prek qytetarët e bizneset shqiptare, bordi i caktimit të çmimeve për karburantet. Me një bord me asnjë fuqi të marrë nga asnjë ligj, me asnjë fuqi të përcaktuar në fakt në ligjet shqiptare, qeveria shqiptare ka muaj që përcakton se sa do të jenë çmimet e karburanteve. Por çudia më e madhe ka ndodhur ditët e fundit, kur një pjesë e madhe e pikave të shitjes karburantit kanë çmim më të ulët se ai që ka përcaktuar bordi i qeverisë. Unë që në fillim të herës e kam quajtur bordin një sajes, në fakt totalisht komuniste, të shpikur për të kontrolluar tregun, ku ulen pronarët e kompanive të karburantit bashkë me shtetin, e ndajnë tavolinë, pazaret, diskutojnë mes njëri tjetrit sa do përcaktohet çmimi. Kjo është në dëm të qytetarëve, është kriminale. Kjo është në dëm të interesit publik dhe është në dëm të ekonomisë. E njëjta situatë po ndodhe dhe me çmimet në ekonomi. Të gjitha çmimet e produkteve bazë janë rritur mbi 2 herë. Ka disa produkte të përdorimit përditshëm të shportës janë rritur rreth 30%, disa të tjerë janë rritur deri në 100%. Çfarë bën qeveria? Qeveria bën një akt normativ ku vendos që të kompensoj kompanitë e rindërtimit me 80 milion euro. Janë rritur çmime me 30%, thot. Dhe në vend që ti ndodhet pranë bizneseve të vogla, qytetarëve, ekonomisë në përgjithësi që sot është duke vuajtur, rrit me 80 milion euro fondin e rindërtimit. Të mos harrojmë kompanive të miqve, familjarve, deputetëve, ministrave të Partisë Socialiste. Përveç se kriminale dhe korruptive, në fakt kjo është në kufin të arrogancës. Kur sot çmimet në treg i përjetojnë të gjithë qytetarët, të gjithë bizneset, ku masivisht kemi mbylljet bizneseve, sot qeveria vendos si gjithmonë të rishpërndaj të ardhurat shtesë në buxhet vetëm te një grusht i caktuar kompanish. Kompanitë e karburantit, kompanitë e rindërtimit. Kush mendon për qytetarët? Kush flet për interesin publik? Kush diskuton se çfarë përfitimi duhet kenë qytetarët? Këto janë çështje që i interesojnë, besoj, gjithë shqiptarëve, krahas denoncimit të genocidit serb në Kosovë dhe krahas shumë çështjeve tjera që deputetët e nderuar të opozitës janë duke ngritur kohët e fundit. Duhet kesh guxim, në fakt flasësh për kompanitë e karburanteve dhe shumë e kanë gojnë mbyllur këtu. Nuk flasin. Duhet kesh guxim të denoncosh ato kompani që sot me një skem korruptive në bashkëpunim me qeverinë janë duke përcaktuar se çfarë ndodh në ekonomi. Besoj që sot qytetarët kanë nevojë që së pari deputetë të opozitës, po së dyti kushdo të ngrejë zërin e ta tregojë këtë guxim se prandaj jemi votuar. Faleminderit. Faleminderit zonja Tabaku. Fjalën e ka zoti Lajer Duraj, 5 minuta në dispozicion. Përgatitet zonja Oriola Pampuri.